hajde gota. Po vaj, afroni, afroni. Hajde nimi, hajde. Afroni, po me shumë kujdese. Ah, me shumë kujdese. Hajde. E çaj gjatë lëngu, multivitamine gjatë, Greta çaj ishte ai. Hajde, hajde. Ma merit fitin, hajde, lutem, hajde, hajde. Hajde, hajde, Greta. Sa të vish ti këna marune. Po e pitu ik për shpijun. Marsi, ju jeni këshu nuse vampire, tash, qaj jeni? E ma Halloween, ma këtë gjon. Sa jemi ngik nga varri. Nuse se... Pra, nuse vampire. Jo, kjo në fakt duhet thënë, tash, të mos duhet më hëngër Merita, është ideja Inës. Pa, Ina. Vetëm Ina mund t'i se ajo e kështë. Ëndra saj ka qënë festoj Halloweenin, po. Ëndra saj. Ma e mi këtu ku për qo? Qo kjo? E paske hap tje? Pa. Ajde mi mirë, se e të kjo. Gjela papi. O jo, se ka halë dhe mos të helmojnë, dhe e teston kjo e pra. He, që se u tumë? Atere. Atere. Ka një sa vite më ka këtë një... Më falë pak të lutë. Ajde, sa bukurë në ka dalë në... Sa kishte më që në 2015, në? 10 vite. 9 vite i bigati, 10 pa ma të thejtë. Zonja Maloku. Zonja Maloku në Lushnje. Ka bërë aplikimin për legalizim, është miratuar. Thjesht nuk po merë... Certifikatën e pronësisë. Certifikatë pronësia. Sos janë përgjesh dojnë për vëndurët kokë, po ju qeshni. Certifikatën e pronësisë. Prites ka e prites, jo pëse shikoj... Dosja ka qenë në fjerë, po pasaj ja kanë kaluar Lushnjes. Pa. Lushnja doja kaluar Kavajës, Kavaja tira... Mos është ka qenë Lushnja, ka kaluar fjerit? Jo, ka qenë në fjerë, thot, e ka kaluar në Lushnje. Po pse? A, po, e kuptoj për në Lushnje janë. Api i parë. Miqë të stopit për shëndetje, jemi vendosur sot në shtëpinë e familjes Maloku në qytetin e Lushnjës, pikërisht për një problem që ka të bëj me këtë shtëpi ku jemi vendosur. Zonja Anila, na tregoni se ku qëndron problemi? Për shëndetje, nga viti 2015 kemi marrë lejen e legalizimit nga detyria vendore e Lushnjës, edhe presim që certifikohet shtëpia, por na ka dhënë probleme me pjesën e dokumentave. Tani, kjo shtëpi është e vendosur në një truall dhe truallin si e keni përfituar? Truallin e kemi të vjerit. Sipërfaqja e shtëpisë për njërin kat është 138.5 metra katror. Se jemi, kjo bëhet fjalë për dy katet bashkë dhe pjesën tonë edhe të punatit. Çfarë problemi ka me dokumentacionin? Se kuptoj asun, ne kemi bërë gjithë procedurat, kam bërë pagesën për mbyllin dokumenteve në hipotekën e Lushnjës, kam bërë të gjitha dokumentat, çfarë më është kërkuar te notaria. Pastaj më thonin që dosja nuk është në Lushnjë, po është në Fier. Vajtëm në Fier me marrën vetë dosje, ndërkohë që këta thonin që nuk e marrin dot, e ka marrën personalisht dosje, kemi bërë kërkesën, edhe këtu ngeli, për zotëria pastaj që e ndjek, thot që ju se merrni dot certifikatën e shtëpisë, sepse duhet të bëni riaplikim, aplikim nga i para. Të gjithë dosje? Sepse, të gjithë dosje, sepse ka ndryshuar ligji. Në ligjin ndryshoi kur mua merri dosja nga Fieri në Lushnjë. Kërkojmë që të na ndihmoni të marrim certifikatën e shtëpisë. Kemi 10 vjet që zvarritemi dhe asgjë s'kemi gjë. Vajtëm në kadastër që thoni ju. Jo, po, shiko dhe në ta, se ky është një problem, duhet të bësh dhe një aplikim tjetër, ti kuptoa apo jo? Se nuk kam mjaftu këto 10 vjet që ja kanë qa! I ka bërë pagesat, i ka bërë gjitha rregullat. Do ta them. Do ta them shqip. Çiko, çado që ti et skadon mbas 10 vitesh, çdo gjë skadon. Edhe konservat e miqit skadojnë mbas 10 vitesh. Jo me aplikimin. Ti e di që i ke bërë pagesat. Lamtë mua bet atje ku ishte vllazë. Duhet të rifreskuar, duhet të rifreskuar. E bën ndryshe. E bën ndryshe. Erdhëm ke zyra qendrore këtu në Tiranë, te kadastra. Ah, bravo. Kadastra. Çu di e modhe këtu na vënë xhevap, gazetarës. U zhidh kjo muhabet, maroj, e mori certifikat në prosis. Po pra, po gazetarës. Po mirë më nuk pas ka i njeri atje, më Lushnjë, jam Tjera, më Rogozhina, më Tepelena, më Lakatë, Shkodër, Vlorë, Zalbasare, që ka... Sjeroni minon, Robin... Zelin që jep një gazetarës, jep janë i dhe qytetarës. Ha, ja të morshat keqen, ha. Kaq për kaq. Thuj, o gote, o mome, o zonje, o zotni, o gjyshe, o gjyshe. Do bosh dhe këte, do bosh dhe kjo, ne do dali për javë, si ma në barem doli. Qa 10 vjetë, qatë e zonë jam telefon, nuk e ke idejnë se besoj dot, a jo mu tha, shikoj mirë emri në shëhimja tha, mërte, e? E jo t'jam i zonë, jam tha, po kom 10 vjetë më që presa. E, po të shi, që themi në 10 vjetë? Të shi,
nuk e pas fatin ta morë certifikatë në proces kur da e dirama certifikata, apo kur date ta lame. Para 10 vjetëve gazetarja ka qenë 14 vjetë, qëta të temi në të shqitë? Bine li posha. Qytetarja u drejtua në drejtorin vendore të kadastrës së Lushnjës dhe në fakt nuk mori asnjë përgjigje për zgjidhjen e problematikës. Nu e dicu ca ngesu. E mai ce dedica. Nu e neglizim. Po, e ca fi pun nu mi-a dat bine, super lieș. I s-am băt gita pagesa, tot pe cam 10 vieți e cam dulu. Am zis, nu dăm mai cu gige se se cu ca ngelu. Problematikën e zonjës Anila adresuam në drejtorinë e përgjithshme të kadastrës dhe na kthehet përgjigja se ndryshimet në sistemin disë periudhës aplikimit të parë dhe të fundit që ka kryer zonja kanë qenë pengesë teknike. Në 2015 zonja ka aplikuar me kodet e sakta të identifikimit të shërbimit, ndërsa në aplikimin e fundit nuk i ka përfshirë ato. Kështu e bënin të pamundur aksesimin për shërbimin e duhur nga specialistët. E megjithatë pasi e drejtuam problematikën në drejtorinë qendrore, sigurisht që do të marrë një zgjidhje dhe brenda një jave zonja do të pajiset me certifikatën e pronësisë. Dhe jemi rikthyer sërish në shtëpinë e familjes Maloku, pasi më në fund problematika u zgjidh. Përshëndetje sërish. Përshëndetje. Ju faleminderit Stopit për problematikën që më zgjidhën. Kishte një problem prej 10 vitesh që më zgjidh brenda javës, pa bërë javën. Shumë faleminderit edhe gjithë mirat ju uroj. Edhe një veprim i mirë u mbyll. Një certifikat u dha. U dha një certifikat. Skile, si dhaj, skile i kom të kë. U dha një certifikat për të vunë murë më qërë medalje. Mërë, ka shpinë e vetë mërë gëndë. Ka 10 vjetë që flesin si më gjema. Më zvikëto, më aprishin mu. Edhe më falë. A, detajnë kërësor. Që ndërtimin e ka për legalizim, pra ka ndërtuar për lejës. Nërsa toka, e ka të burit, më thë nga, e ka nga vjeri. Nuk ka zonë tokën e kujtë. Si e s'ka ndërtu palerës, si s'ka ndërtu gjithë Shqipnia. A në vazhdo të ndërtojë dhe mirë, bëjnë kapi më ndërtoni, me detë. Bëjnë i tullë, laqë, ato legje keni. Isoj, s'po i marrë që vësi ato palerës, i këto me legje. Isoj, më rjam. Ka shku ero, i mani ero. I ke mërë bëjnë i laqë të tullë, ati e keni të lejnë e kalemoj dhe pronë. Mirë, thë që? Ti e dipë se ka rënë ero, apo jo? Jo. Jo, fare? Jo, e di sa ka ra, se ka ra, nuk është e ditër... 99. Jo, që e ke 98. Po e gjej 99, minon. Po e gjej 99. Në gjes, 98, sot. A, të morë shatë keqen. Ero ka rënë për shkak të prurje të mëdhave të erove që vinë nga... Amerika. Nga Amerika. Amerika ka ero. Ike, mom, e hik. Ike, mom, kërcetje, hik. Nga Europa. Ka Europa. Kush i si dhe erot nga Europa? Italia, në Shqipërinë. A do merësht i se u lodhë? Jo, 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 jo. Din më ka kjo kraut, ne i të ti. Mi rifjuto di partecipare. E, bona note. Notën, këte e ke thonë të amon. Notën e ke thonë të amon, kujdes. I thrasim e? I thrasim. Po e ku? Lepë ikën i shala ikën dhe një përderës. Triti. Flonza? Onza! Denonconi me video të çdo gjë që ju duket e padrejtë, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju.